Po diku të doj, prap me i deklarat. Në Shqipëri tha, ka rritje të mëdha tha, demokracia. Qa rritje shka demokracia? Në SPAK ka një skandal. Në SPAK ka një skandal. Dy prokurorë akuzohen nga media se kanë fshehur provat për një... Pra jemi ende në një fazë ku SPAK-u duhet pastruar njërë vetë, thua, për të sjellë. Pa tjetër. SPAK-u nuk është shkopi çuditërës që zbulon çdo gjë. Ata që motivojnë janë punojësit e SPAK-ut, prokurorët e SPAK-ut. I kemi prokurorët në pozita pune? Që të betohen, që ne do punojmë për interesat e shtetit. Unë e kam thënë, këtë vënd e shpëton vetëm drejtësia. Më duket se ta kam thënë. Po, bashkë kemi diskutuar. Po, pra, vetëm drejtësia e shpëton këtë vënd.